Ishin për të votuar dje. Jo. Për çfarë? I ka kapur të gjitha Edi Rama. Të gjitha. Po pse ka kapur? Prokurorën si e ka kapur? Me këtë të fundit atë që ti sapo e gjete gjagjëzët, kapi dhe prokurorin e përgjithshëm. Madje vetëm kaq. Do të kap edhe organet e reja, Këshillin e Lartë Prokurorisë. Pse quan kapje njëherë? Sepse gjëja pa, ju s'keni pretendim për emrin. Kush garanton që ky emër që ka Iramës dhe jo? Ta shpjegoj. S'ka fare rëndësi emri. Fare nuk ka rëndësi emri. Kur u nis të bëjë reforma drejtësinë në tetor të vitit 2014, ka qenë e para herë që ne me Ramën mbani mend në një tryezë të organizuar nga presidenti i Republikës, e vetmja gjë që kërkuam në kohë, të cilës i qëndruam gjatë gjithë kohës, ka qenë kjo. Nuk duam ne dhe s'duhet të kenë shqiptarët një reform emrash, se do t'ishte gjuhet i shtrigash. Ne duam një reform sistemi, sistemi është ai që garanton pavarësinë, profesionalizmin e shumë virtytet të tjera që duhet ke. Konkretisht, kontestimi këtu shumë. Cili është kontestimi që kemi ne? Aritmetik elementare, Fevzi. Ne themi që do duhet zgjidhur me 84 vota, sepse kushtetuta e shqiptarve e thot këtë. 3/5 do duhet të zgjidhet prokurori i përgjithshëm, kreu i akuzës. Është i përkohshëm këtë rast. Një minutë. Do duhet të zgjidhet me 3/5. 3/5 të 140-s është 84. Dakor? E zgjodhen me 69. Sa do ta kthesh mbrapsht 69-ën apo 8